Një person ka mbetur I vrarë sot në qytetin e Durrësit. Ngjarja mësohet se ka ndodhur rreth orës 8:40 minuta në lagje me numër 16 në qytetin bregdetar. Burime zyrtare nga policia bën me dije se bëhet fjalë për shtetasin me inicialet EK, 40 vjeç. Në datën 23/3/2021, rreth orës 08:40 në lagjen 16 në Durrës, në rrethana ende të paqarta, është qelluar me armë zjarri e përpasoi ka mbetur I vrarë shtetasi me inicialet EK. Menjëherë, forca të shumta policie kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe kanë rrethuar zonën ku vijon kreja e zonës për kapjen e autorit. Janë ngritur disa pika kontrolli në të gjithë akset rrugore në hyrje e në dalje të qytetit të Durrësit dhe në drejtim të Tiranës e Kavajës. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe në drejtimin e prokurorisë vijon punën për sqarimin e rrethanave të saj për të bërë të mundur identifikimin dhe kapjen e autorëve. Bën me dije në komunikatën e saj policia e Durrësit. Policia gjeti pak orë më pas në sukë të djegur makinën me të cilën dyshohet se autorët e ngjarjes lëvizën pas vrasjes.